Shikues nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet, do ndalemi edhe ditën e sotme tek ajo vendot tashmë në lindjen e mesme. Fillimisht do të ndjekim një seri më pas do të rikthehemi. Prezidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka njoftuar planet e Turqisë për të zhvilluar një sistem të mbrojtjes ajrore shumë shtresore, të quajtur kupola e çelik, të ngjashëm me sistemin e Izraelit që njihet si kupola e ekur të Izraelit. Gjatë një ceremonie në Ankara, ku prezantua helikopteri Gogbej për gendarmerinë, Erdogan theksoi se kjo iniciativë synon të rrisë pavarësinë mbrojtje të vendit dhe aftësitë e saj për të përballur me kërcënime ajrore, përfshirë raketat me rreze të gjatë veprimi. Tani po kuptohet shumë më mirë se sa të rëndësishme janë sistemet tona shumë shtresore të mbrojtjes ajrore për sigurinë, nëse ata Izraeli kanë kupolën e hekur, ne do të kemi kupolën e çelik, nuk do të shojmë drejt tyre dhe të themi pse nuk e kemi këtë, theksoi ai, por nuk dha një afat kohor të saktë. Në vitet e fundit Turqia ka reduktuar ndjeshëm varësinë nga importet në sektorin e mbrojtjes dhe është bërë një nga prodhuesit kryesor të dronëve të armatosur, të cilët kanë fituar një vend të rëndësishëm në tregun global. Sistemi kupola e çeliku do të funksionojë si një mbrojtje ajrore kundër raketave dhe kërcënimeve të tjera, duke përmirësuar aftësinë e Turqisë për të përcaktuar dhe goditur objektivat që përbëjnë rrezik për sigurinë e zonave të banuara. Mirë kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera kemi të ftuar zotin Frymëzim Dauti. Zoti Dauti, ju përshëndes, faleminderit që jeni me mua. Ju faleminderit edhe ju. Zoti Dauti, unë do doja tani sjam me insertin që sapo dëgjuam së bashku edhe pyetja ime është se çfarë rëndësie strategjike ka kupola e çelik për mbrojtjen kombëtare të Turqisë? Po kuptohet, Turqia sot është një shtet serios dhe nuk mund të jetë shtet serios nëse nuk ka mbrojtje të pavarur. Turqia është gati 100 vjetë si republikë prej 1923 dhe prej asaj periude është mbarur nga armatimi perëndimor dhe sidomos pas luftës së dytë botërore dhe me hyrjen e Turqisë në NATO në vitin 1952 apo 62, nuk jam i sigur për vitin tani, ata kanë qenë gjithmonë të varur nga SBA-ja. Kjo varësi ju konvenon të Amerikanve, për shkak se i shfrytëzonin Turqinë, sidomos me një ushtri të fortë këmbësorie dhe artillerie, kundër një lufte të mundshme kundër Bashkimit Sovjetik në atë periudhë. Mirpo me shpartallimin e Bashkimit Sovjetik, kuptohet që Turqia filloi që të bëjë një politikë të pavarur, dal nga dal duke u shkëputur nga perëndimi dhe ta zgjeroi ndikimin e saj, sidomos në Azinë Qendrore, nga shtetet që dolën nga Bashkimi Sovjetik, sikur Azerbejxhani, Uzbekistani, Turkmenistani, Kirgistani dhe Kazakistani, po ashtu edhe në Ballkan, sidomos në Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, Bosnjë, ndikimi Turqisë është i madh. Dhe nuk mund të ketë një shtet serios nëse nuk ka mbrojtjen e vetë, sidomos ajrore, prandaj me ardhjen në pushtet të partisë Erdogan, çka e njohim ne në Shqipëri dhe në botën e njëjtë, por partia e tij apo pushteti i tij është partia AKP, ata filluan që të investojnë në sisteme kundërajrore dhe për këtë kishin oferta nga amerikanët që të marrin Patriot, kishin edhe nga kinezët, por edhe nga rusët S-400, të cilat ishin më të shtrenjta, por ishin më efikase. Dhe Erdogan bëri një veprim të mirë për shtetin turk që vendosi që t'i marë S-400-at dhe nuk i mori patriotat për shkak se sot e kësaj dite do t'ishte imbarur nga inxhinierët amerikan të cilët nuk ja duan të mirën Turqisë dhe u lidh me Rusin dhe kuptohet që Rusia jo që vetëm e ka furnizuar me S-400 po kam program të përbashkët që Turqia të krijoj kupolën e çelik, siç thot Erdogan, dhe për këtë duke e parë si shembull S-400-ën kanë formuar sisteme kundërajrore që quhen Siper dhe janë shumë efikase dhe tani shpërndahen në të gjithë territorin e Anadolit dhe Trakis, që është pjesë e Republikës së Turqisë dhe mbrohen si nga një sulm i mundshëm nga Greqia, por edhe nga një sulm i mundshëm nga Izraeli me ndihmën e SBA-s dhe kuptohet që kjo e ngrit pavarësinë e shtetit të Turqisë dhe seriozitetin e shtetit të Turqisë. Zoti Dauti, ndërkaj isha mund temi se mbrojtja ajrore pra e Turqisë është një lëvizje pra drejt pavarësisë ushtarake nga aleatët? Po, kuptohet që është, sidomos me flotën e bajraktarëve që investon Turqia me të madhe të dronëve, ka formuar një pavarësi dhe kuptohet që raketat të atyre dronëve i prodhon dhe Turqia dhe industria e mbrojtjes e Turqisë tani për tani ka arrit dikon 70% të
të gjithë armatimit ta prodhoj vetë, ende nuk e ka formuar independencën e plotë, sidomos nga perëndimi, po 70% është shumë më shumë se sa 10% shka ka qenë në periudhët e maheshme. Kuptohet që asë një shtet nuk mund t'i realizojnë 100% pavarësi, 70% është një shifër serioze dhe kuptohet që ato do t'arinë do shta deri më 80 dhe 90. Si investim më i fundit është tankët Altaj, të cilat kishin disa pengesa për shkak se kishin një marrëveshje me Gjermaninë që motorët e tankëve ti merrnin nga tankët Leopard të Gjermanisë, po Gjermania i bëri sankcione, më ndaj bën një marrëveshje me Korenë Jugore, të cilat i furnizuan me disa motor, po në ndërkohë janë duke prodhuar motorët e vetë për tankët Altaj, dhe këtu duhet të theksojmë që pasi që i mori sistemet mbrojtës e kundër ajrore S-400, Shëbaja i bëri sankcione Turqisë dhe po ashtu Evropa, shtetet e Evropës, dhe tani Turqia nuk mund të marrë pjesë për aeroplanet F-16 të cilët i kanë, po ashtu nuk mund t'i blej aeroplanet F-35, të cilët i kishte paguar dhe ishte në proces për t'i marru, prandaj dhe Erdogan dhe qeveria e Turqisë kanë vendosur që të provojnë aeroplanet e vetë, dhe deri tani ka disa projekte që i kanë realizuar, janë aeroplanet Hurkush, Hurjet dhe Kan. Kan është aeroplani sistemit të generatës S-5, është një ndër më të mirat në botë, që mund t'i prodhoj vetëm Rusia, Kina dhe Shëbaja, pra Turqia dal nga dal është duke u bërë një yll në mbrojtjen ajrore dhe në luftat moderne.